mbyllim këtë temë, ndoshta për t'ju rikthyer më vonë, sepse për momentin kemi temën më të rëndësishme të mbrëmjes, ajo e 8 të nominuarve. Ju lutem të ngriheni në këmbë dhe të pozicionoheni tek pjesa lart, të ngjiteni lart. Ndërkohë ne kthehemi në studio që derisa ata të bëhen gati, të më vi zarfi. Faleminderit. Si do të funksionoj? Për momentin, unë kam emrat e të gjithëve, por do të jenë vetëm 3 ata që do të kenë luksin ende të vijojnë garën. Sipas votave të publikut, do nisim me 3 emra, duke qenë se janë 8. Tronditjet sapo kanë nisur tani në ferm, le të themi, dhe unë e kuptoj që sa më shumë vishëm, aq më shumë serioze bëhem. Puntatën e ardhshme do vi ashtu siç më ka hije, që të kthehem te Luana. Ose e zgjidh më vonë këtë. Kur të kaloj pjesa e tretë, sa aty na fillon. Në dorë ke. Kë shihni më të rrezikuar në këtë moment? Nuri dhe Alba. Edhe Albi, më fal. Nur, ndoshta. Nur. Okej. Unë jam gati, ata janë gati. Shkojmë tek arena. Fermer, jam me ju. Ju lutem më ndiqni hapasapi, sepse në këto momente do të them emrat e 3 fermerëve që sipas votave të publikut do të vijojnë rrugtimin e tyre në ferm. Rendi është i pacaktuar. Jemi të qartë? Fermeri i parë që do të vazhdojë rrugtimin e tij në ferma VIP 2 është Hajde Luana, thuj. Luana. Alba. Fermeri i dytë që do të vazhdojë rrugtimin e tij në ferma VIP 2 është Thank you. Big Basta. Fermeri i tretë që do të vazhdojë rrugtimin e tij në ferma VIP 2 është Elinara. Urime Alba, Big Basta dhe Elinara. Për pjesën tjetër tensioni vijon dhe do të më prisni aty. Ne kthehemi në studio, do largoni nga arena. Jam e bindur që ata po hidhem në një tension të papar, por kështu na duhet. Për momentin do të falenderojmë sponsorin ton general Inda, lider në tregtimin e pajisjeve profesionale në bujqësi, bloktori, kopshtari, veklapune, industri dhe ndërtim. Inda 25 vite histori suksesi. E pritshme kjo treshe përpara se të shkëputem në një publicitet? Deri diku po. Personalisht po. Edhe unë, po. Po unë mendoj që Nur do iki. Ata janë duke na pritur, ju jeni duke na pritur, vetëm pas pak ne do themi